E vishën me atë farë polisin atë të tani, në morëve që jemi na, e në përdorë, ka në përshë edhe të ashtë një ditë. E në shumë me një farë veni, që dojnë e pak jashtë rënit, në shumë një farë veni, për të ndohë edhe një shumë një farë vëtetit, në kryu ka ditë, që kohës dhe peshi. Unë i thëshë na, a u gjatë, në ditë do si pjesë, do përdanë më përshë. O, ku përdo. E tash këtë thomë Shamir, tash në dole pak se titë, dhe se në si shumë zvot. Kërë shumë ato analizë në shumë dohë dhe a i kështë kje, ali. Ali, me shku për viti. A të moti, si për shë një dhe shumë, e kështë pasë një orë që më nëzire që dhe në dyre së pjesit në fund. Pra se me gada. Po, këti me kasit. Vjen një unë i me traktar, pra, të kështë të dalje, Shamir. Ha, ha. Ta nërë dhe është ta vetë që të ma kohë sonë me shina. Sonë e ta nërë për burë, dërëm nga, unë me ka kushë e paka. Dërëm nga së të mqallë dhe të prejësëm të qivë të e zhruzë. E alla e të nga të nërë i traktorin, shërbi për traktorin, shko shumë jeri mire. E ardhë për shëndet me neve. Ajë një mirë, si një mirë, tha, a po më që më vjetë apikojt e një. Unë e tharë për bëje. A të bëje të jetë atë. Tha mërë, kërë tha bëje të për qëtë pëshatë. Tharë për bëje të malisheves. Tha. Shë e një dorë, tha po. Tha që unë e më interesuar, tharë maski, së onë me shi. Tha. I malisheves, thonë. Më dhe për thërë që duka, një gjyës, tha. Duj, duka. Duka, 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 duka. Tha, a dhvyrë i tha shumë, a shumë që ta valla kjo tha me shumë i së të mërë. A tha, po këtë u farim më farë traktori unë atje. A valla i tha unë i tha një 300 du i tha i kom. A një kushën i tha, halon dhe sajnë se si shi, tha pa të mdu, tha, e dha i tha e trakat e shenë, tha. Tha, i kom i shi të mërë. Tha, e ty tha, sa të vyrë, tha. Tha, valohi, tha, une, ja të da du i kështë në morë. Qa gujmë? Tha, të da du. Tha, sa vrëmë lëbë i kipër. Tha, një lëbë. A i shohë që tha, jo, tha, dhe vishë, këta. Sa vishë. A i tha, qërë bërë? I shkon da i. A, tha. Valoj, tha i kohë ke ljarë, tha me kata. Të dhe në pasko pa mangat, ta kështëna morë ljopën, tha, e ta kështëna qitë sinqerë, ta sabam sabat, ta kështëna prunë të omlë. Ta kështëja për me mjerë, ta kështëja mjerë i vetërë. Ta kështëja s'ko më nevojë, ta me mjerë kërkurë. Ta kështëja mjerë, ta kështëja mjerë të omlë, ta kështëja. Ta sa morë ti të në mirë, ta të rashati, pa aje po s'ki shumë. Ti i mirë, ti i mirë. Ti e të me guzë, pa da jam ka këse mirë. A, pa, ja, e. E morë me mi se sa të ikonë, pa. Shumë kërë mirë. E tani mi konë dhe në tërpjerë, si se në tërpjerë, dhe në konë atje. Kërë, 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 k